panel Artan Gjergji, ekspert i njohur për çështjet ekonomike, bashkëpunëtoria dy biznes. Mi mbrëmë Artan, mirë se erdha. Mirë se gjeta. A ka rënje reale të papunësisë? Zonja Bilali, ju keni eksperiencën e kontakteve me biznesin, keni punuar gjithashtu në shtet. Fokusi i punës ka qenë kryesisht i përmarrja. Si është situata? Mund ta bëni le të themi dallimin? Dua ta nis pikrisht nga kjo e fundit, dallimi midis sektorit publik dhe sektorit privat. Për sektorin publik është shumë e thjeshtë për ne që të nxjerrim statistika, si sa i përket numrit të punësuarve, nivelin e pagave, knejtësisë punojësve, aktualisht edhe me pozicionin e ri në kabinet ministrit të ri të shtetit për antikorrupsionin dhe administratën publike, po bëhet edhe një reformë e shumë pritur nga administrata që lidhet direkt me motivimin dhe rrjedhimisht edhe me formulën që do të ndryshojnë sa i përket shpërblimit të punojësve sipas eksperiencës, sipas kualifikimeve, sipas arritjes që ato bëjnë në sektor publik. Krejt histori tjetër është ajo e sektorit privat, që si që dim edhe si që vazhdimisht vinë si nga shoqatat e biznesit, për edhe nga si përmarsit vetë, ka pa tjetër një kërkes shumë më të madhe për burime njërzore, se sa që është aktualisht tregu, atë që pra që farë ofron tregu i punës. Dhe kjo nuk lidhët më për profesionist ose jo profesionist, tani po kërkohen punonjës edhe të pa kualifikuar, për cilët janë të gatshëm vetë si për marsit që ti trajnojnë të investohen në një periud caktuar të këto. Kështu që situata e me krahasuar me para 5 vitësh diskutonim kualifikimin e punojësve apo rentabilitetin e punojësve. Tani mjafton të kemi. Tani tek faza që mjafton të kemi. Tan Gjergji, si keni parë ju? Se kemi diskutuar shpesh, po për para disa vitesh kur diskutonim, nuk e mendonim që do të ishte realisht kaq e afërt pjesa që mund të zhndrojë në alarm. Në lidhje me papunësinë ka një sër problematika. Shumë mendoj që më tepër se sa është ulur niveli i papunësisë, ka ndodhur emigrimi i krahut punës dhe normalisht pastaj është çështje përqindje. Ka më pak të niveli i papunësisë është numri i personave që kërkojnë një punë, të afër për punë që kërkojnë një punë, pjesuar për numrin e total të popullsisë. Në momentin që totali popullsisë është më i vogël, automatikisht dhe përqindja bie. Kështu unë shoh rënjen thjesht fiktive. Dhe normalisht bashkohem me zonën Bilali që realisht tashmë punëdhënësit janë gati jo vetëm të rrisin nivelin e paga për tentuar për të mbajtur, por edhe pse jo të investohen te edukimi, do kisha dashur ta kishin bërë më përpara. Por edhe krahu i punës i nënshtrohet ligjeve të forta të tregut, që do të thotë çdo gjë lëviz në bazë kërkesë ofertës, ndoshta atëherë kërkesa për krahun e punës, pra biznesi nuk ja dinte vlerën krahut të punës, ndërkohë që sot që se ka, po tenton ta mbaj. Në anën tjetër unë e them vazhdimisht këtë gjë, duhet thënë që kemi edhe një farë lehtësimi të procedurave të përthithjes së krahut të punës nga vendet bashkimit evropian. Sepse shqiptarët lëvizin të lirë që nga viti 2010, por nuk kemi pas të emigrim masiv, tashmë Gjermania apo vendet tjetër bashkimit evropian i kanë lehtësuar procedurat, sepse dhe atje kemi fenomen e plakjes popullsisë, rritjes së kërkesës, absolutisht që për një lloj don është një miks faktor që na ka sjellë në këtë pikë. Ne do të kishim qenë duke menduar, ose më saktë, në një farë mënyrë kemi gënjur veten duke menduar që jemi popullat e re, që kur nuk do kemi probleme për krahun e punës, por që ja ku jemi përballë faktit, ka të paktën 2-3 vite fundi që jemi përballë faktit të kryer dhe na duhet të kemi zgjidhje. Zakto Puzi, kemi sezonin turistik në Prag. Vitin e kaluar me bumin turistik 10 milion turist, pati probleme me gjetjen e fuqisë punëtore. 14 milion janë parashikimet e qeverisë për turizmin këtë vit. Biznesi e vuan mungesën e fuqisë punëtore në sektorin e turizmit. Sigurisht që një problem bires është një krizë, po mendoj se problemi jonë është tek modeli që kemi zgjidhur për të studuar fëmijët në shkollë. Në modeli dje ishte një opinion që diploma është një bazilyk i domosdoshëm dhe teoria për të shkuar në shkollë të lartë dhe për të marrë një diplomë se do të zesh një karike, bizotroj në politikat e këtyre 34 vjetëve dhe rezultati është 5.000 student dhe 15.000 punojës, domethënë student nxënës të shkollave profesionale. Ndërkohë që modeli më i mirë që mund të marrë shembull është Gjermania, ku 80% e
të gjithë fëmijëve shkojnë në shkolla profesionale dhe vetëm 20 shkojnë në shkollat e larta. Pra, duke edukuar një brez të tërë me këtë lloj ideje që ti duhet gjesh një vend pune, duhet pash diplomë, u larguam nga profesionet dhe gradualisht ne e kemi më të vështirë për të gjetur punojës të kualifikuar, tani bires dhe punojës të pak kualifikuar. E njëta situatë ndodhet dhe... Konkretisht, zotë Topuzi, për çfarë keni nevoj? Për çfarë punëtorësh mungojnë kryesisht? Janë të gjitha niveleve? Janë pothuajse të gjithë niveleve, dhe kjo nuk është çështje vetëm Shqipërie, pra dhe edhe Gjermanisë, po i mungojnë të gjithë nivellet e punojësve, duke filluar nga ata të specializuar, por dhe ata të bëjnë punë e rëndonta. Dhe kjo është i problem madhor, nëse ne nuk do të marrim masa urgjente për ta zgjidhur këtë punë.